Ju përshëndes sërish, jemi bashkë në studio, do të ndalemi në këto momente tek intervista, do të flasim në fakt për inteligjencën artificiale, është një temë për cilën po flasim e po dëgjojmë shumë kohëve të fundit, por sigurisht është edhe një temë për cilën na pret edhe dita e nesërme. Do të më bashkua drejt për drejt në një komunikim me Skype, Endri Meksi, sipërmarrës në tregun e IT, gjithashtu edhe Maris Basha, po sipërmarrës në tregun e IT e në veçantitë e inteligjencës artificiale, me cilët edhe do të diskutojmë më gjërësisht. Ju përshëndes, faleminderit që jeni bashkuar me mua. Përshëndetje Ana. Mirë, për ta nisur pak, Endri, kemi folur shumë, kemi dëgjuar shumë në fakt, por për gjithë publikun që na ndjek në këto momente, me terma konkret, me terma të veçantë, çfarë është inteligjenca artificiale, me cilën ne po përballemi shumë dhe pa diskutim do të përballemi edhe në vijim? Atëre, për të shpjeguar teknikisht, do të ishte e kotë, se deri jashtë qëllimit të bisedës që kemi, por për sa i përket interesit publikut, inteligjenca artificiale është një, le të themi, metodologji e 60 viteve të fundit, se paka shumë aq ka që fitet në aspektin shkencor, por që në veçanti në 2 vitet e fundit ka marrë goxha rëndësi dhe peshë në reformimin, në modernizimin që po i bëhet industrive nga më të ndryshmet në botë. E qartë. Ndërkohë, cilët janë sektorët të marrës më të prekurit dhe çfarë synohet konkretisht në vendin tonë? Cilët ndoshta mund të jenë edhe sektorët që do të preken? Tani ndoshta edhe janë prekur disi, por që edhe rrezikohen, nuk e di nëse mund ta themi këtë fjalën, rrezikohen për në vimësi të gjithë kësaj teknologjie. Sektorët kryesor janë proceset manuale të punës, pra automatizimi i këtyre proceseve të punës, që më përpara kërkonin inteligjencën e një personi, tashmë mund të bëhen automatikisht me këto mjete. Besoj se aspekti kryesor ku do preket është në transparencë, në efikasitet në instancat shtetërore. Të paktën në Shqipëri, ky besoj është sektori kryesor. Pastaj normalisht do preki si qëta... Pra transparenca, siguria e shtetit, me që edhe ndalove këtu Maris, çfarë do të përfitojnë nga përdorimi i inteligjencës artificiale? Janë tre pika kyçe dhe shumë të rëndësishme. Po, pa tjetër. Në aspektin e sigurisë mund të theksoj që ka disa vite në Amerikë për shembull, ku siguria e shtetit monitorohet gjatë gjithë kohës me anë të inteligjencës artificiale, duke marrë parasysh tentativa terrorizmi të cilat shmangen në kohë reale, duke analizuar zërin edhe në kuptimin e një telefonate që mund tjetë në përgjim apo të komenteve në Facebook apo rrjete sociale. Transparenca normalisht duke qënë se gjitha këto komunikime mund bëhen, edhe bëhen publike dhe procesojnë nga inteligjencë artificiale për të shpërndarë publiku, gjë që sa do njërës tjesht nuk mund procesojnë 100.000 orë që kanë folur njerëzit çdo ditë me duke punësuar persona. Këto janë pika kryesore. Këto dyra. Edhe siguria normalisht ka të bëj me centralizimin shtetëror dhe përdorimin e teknologjisë krijuar nga vetë shteti apo aktor në atë shtet. Kjo ka shumë rëndësi sepse këto sisteme mund të manipulohen nëse ne përdorim teknologjitë krijuara në Amerikë, në Kinë, në Europë. Do të thënë, çdo gjë që është jashtë Shqipërisë mund të shkaktojë dëme që nuk janë në interesin e Shqipërisë. Pra, cili do jetë roli i aktorëve vendas? A do të kenë mundësi aktorët vendas të dominojnë në tregun shqiptar, apo do të jenë sërish faktorët e huaj, si ChatGPT-a? Dominimi vendas është sfidë madhe, sepse avantazhet që kanë palët e huaja, pra aktorët teknologjikë, kryesisht ato amerikanë, kundrejt të botës, është më se e ndjeshme. Kështu që nuk është se ne palët shqiptare kemi pretendimin për të bërë konkurrencë dhe tyre, por ne mund të jemi në një farë forme shërbyes, le të themi kështu, i privilegjuar ndoshta i palëve shqiptare për shkak dhe kontrollit
pothuajse të plotë që shteti shqiptar mund të ketë mbi ne, për sa i përket metodologjive, për sa i përket ruajtjes së dhënave dhe shumë elemente të tjera. Kështu që edhe negocimit besoj të masë më komod që shteti shqiptar mund të ketë një palë shqiptare ndryshe nga ç'mund të arrit të realizoj me një palë të huaj që vështirë se do akomodoj çdo kërkesë të palës shqiptare, është publike në këtë rast. Që në këtë optikë, pavarësisht se teknologjikisht ne nuk synojmë dhe as nuk pretendojmë se ndonjëherë do kemi mundësinë të arrijmë infrastrukturat kryesisht perëndimore që kemi amerikane në këtë rast, ama në nivel të personalizimit të zgjidhjes, besoj se mund të bëjmë shumë më shumë sa ta për nevojat që publiku shqiptar. Pra thoni që do të ketë terren në vendin tonë edhe për faktorët vendas edhe si do të bëhen këto prova, ndoshta për të na ilustruar edhe një shembull më konkret. Provat ne kemi nisur të bëjmë në sektorin privat, sepse në sektorin privat është akoma herët besoj ka pasur të vit 2-3 interesime nga institucionet të ndryshme për shërbimet e AI, por është akoma herët kam përshtypjen për të shkuar drejt një marrëdhënie juridike në formën e një kontrate me shtetin shqiptar, do të pa kohë, që edhe ne të testojmë edhe nga publiku, edhe të bëjmë, le të themi kështu në mënyrë edhe emrin tonë në të sektor, kështu që nuk është se është pretendimi ynë drejt për drejt këtyja. Në sektorin privat, aty ku po operojmë është media, janë e modernizimit digital të biznesit, kryesisht biznesi mesëm dhe i madh, i cili padyshim ka dhe një peshë më të madhe për sa i përket fuqisë investuese se sa biznesi i vogël. Kështu që këto janë sektorët e mundshëm, janë disa sektorë specifik, call centerat, kompanitë që merren në përgjithësi me informatikë, kompani që kanë një numër të madh punëtorësh ku le të themi efekti i AI-t është më i ndjeshëm në automatizimin e disa proceseve, ka më sektor që kanë thithje të madhe të dhënash, pra sektore që të ndryshëm të industrisë ku fluksi i dhënave është i madh, pra nevoja për një procesim masiv është e ndjeshme, aty hyn dhe në lojë inteligjenca artificiale. A ka risk qendri? Çfarë risk do të marr, duhet të marrim parasysh në fakt para përdorimit dhe aplikimit të inteligjencës artificiale? Një risk është falsifikimi ose dezinformimi nëse përdoret nga aktorë keqdashës. Ne në këtë aspekt kemi nisur për shembull me MCN të japim një edicion lajmesh me sticker AI. Nëse kjo teknologji do të ishte në dorë të një aktori keqdashës, mund të prodhonte përmbajtje që i përngjason shumë reales, shumë shpejt, edhe mund të dezinformon të publikun. Në këtë aspekt, ne marri masa duke mos ja lejuar çdo kujt aksesin në teknologji edhe duke kryuar mjetet cilat identifikojnë këto përmbajtje të kryuara nga inteligencë artificiale. Rreziku i dytë dhe akoma më i madh është nëse një të dhënat e një shteti apo të një biznesi privat keq përdoren nga kjo inteligjencë artificiale nga aktor të huaj, pra marrim rastin nëse ju përdorni ChatGPT apo një teknologji të huaj amerikane, ajo i shërben interesave amerikane dhe jo interesave tuaja në këtë rast. Edhe përtej rrjedhjes së të dhënave, problemi tjetër është që përgjigja mund të mos jetë e vërtetë dhe ne mund të mos ta marrim vesh kur se kjo përgjigje u dha. Ndërsa dhe në këtë rast prap ne kemi marrë masa që të gjitha teknologjitë dhe mjetet që i vëmë dispozicion bizneseve apo kushdo entiteti tjetër i cili është interesuar, ata kanë kontroll shumë të qartë mbi modelin edhe mbi arsyet pse një përgjigje u dha si që dha. E qartë. Ndërkohë jam kurioze të di edhe për sa i përket aplikimit të inteligjencës artificiale në sektor të ndryshëm, por cili është më i vështirë ndoshta, cili është sektori më i vështirë ku aplikimi i inteligjencës artificiale ndoshta nuk do ta gjejë atë terrenin. Punët fizike.
do më thënë, flasim hidraulik, elektricist, ndërtues palatesh. Punët fizike janë punët cilët do gjenë aplikim më vonë, nuk mund të eqë ose të përjashtoj faktin që do automatizohen. Këto janë punët që do kenë më pak efekt në 10-vjeçarin e ardhshëm. Mjekësia, sa e rrezikuar është nga kjo, duke patur parasysh që është një ndër sektorët më të rëndësishëm? Po, në mjekësi ka gjithmonë pak si them, është pak burokratike për faktin se ka të bëjë me shëndetin e njeriu drejt për drejt, po ka shumë mjete të cilat janë aktive, të cilat i vinë në ndihmë mjeteve. Këto do jenë shumë popullore dhe do përdoren shumë, por do jenë thjesht asistent ndihmës e jo vendimarrës në vetvete. Pra dhe në sektor të tjerë, si në mjekësi, në sektor kritik, inteligjenca artificiale do jetë një mjet ndihmës që ta bëjë mjekun të kuptojë më shumë edhe të jetë më informuar për të marrë një vendim, më pas vendimin do marrë. Pra përgjësia për diagnozën është e mjekut në fund fare, nuk mund ta bëjë sistemi kompjuterik. Por sistemi kompjuterik mund të ndihmojë mjekun për të afruar drejt disa opsioneve duke reduktuar le të themi dyshimet e tija për shkak të fuqisë që ka në procesim. Endri, ndërkohë aplikimi në shërbimet publike i inteligjencës artificiale, a do të shërbej kjo më shumë për shërbimin që do të jepet, por ndoshta edhe për eliminimin e akteve korruptive dhe për ta përmbledhur çfarë pret Shqipërinë nesër nga inteligjenca artificiale? Siç e tha dhe më parë Marisi, transparenca padyshim është një pikë fort e inteligjencës artificiale, duke qenë që elementi i njeriu nuk është i përfshirë në të, është le të themi pjesa automatike e vetë procesit që është më garante se sa do ishte përfshirja një personi, por ka shumë sektor të publikut, pra të pjesës shtetit, le të themi ku mund të hyjë që sot në punë inteligjenca artificiale, një pyetje është siguria, siguria e sistemeve kompjuterike, siguria e tërë territorit, po përdoren kudo në botë, se jo përdoreshin edhe në Shqipëri, sidomos dhe në lidhje me qëllimet e fundit të shprehura nga qeveria jonë për të modernizuar dhe ushtrinë, duke patur edhe një njësi të re për investimet në ushtri, besoj se ka hapësirë dhe për të konsideruar këtu proceset që mund të automatizohen nga inteligjenca artificiale, duke u përmirësuar ndjeshmën e teme njëkohësisht. Kështu që pse jo, vetë kryeministri Rama ka deklaruar që shumë shpejt tenderat mund të bëhen me inteligjencë artificiale, besoj me këtë nënkuptohet procesi i vlerësimit të ofertave, le të themi, pra shmangja e një farë mënyre e elementit njerëzor, indirekt do shmangë edhe një pjesë akuzave ndaj strukturave që tashmë janë bërë në mod të akuzohen në formë kryese sistematike në Shqipëri, kështu që në këtë sens ka hapësirë. Por nuk janë vetëm to, asistentët e ndryshëm që tashmë janë kudo në Facebook, në një sër aplikacione që ne hasim online ku inteligjenca artificiale është nga pas në një pjesë më të madhe të gjigjeve që neve na jepen, mund të përfshihen në strukturat e ekzistuese shqiptare, siç është Albania apo të tjera, për të përshpejtuar komunikimin me përdoruesin final, fundor, si dhe për të dhënë edhe të më shumë informacion ndoshta sa mund të ishte mundur nga tek person. E qartë, sa kosto dhe infrastruktur duhet për të aplikuar inteligjencë artificiale? A i përmbush Shqipëria kostot e duhura? Për kosto nuk besoj se ka problem për të përmbushur, sepse Shqipëria tashmë të përveston në sektorët teknologjik dhe jo pak, që nuk e shohë shumë atë problematike. Infrastruktura do të vi më shumë nga privati, kjo është sfida e vërtet, dhe investimet janë kryesisht e privatve, dhe përpjekja jonë, si më ishte dhe imja, është në këtë sens, po ngrimi një infrastruktur po qa moderne, totalisht në pronësin ton, për të mundësuar AI, le të temi shumë të parë shqiptarë. E qartë. Folëm për një nga temat më të prekura, në fakt, më të diskutuara së fundmi edhe që vitet e ardhshme, ndoshta në një 10-vjeçar, Endri mund ta përcaktoj më konkretisht, në një 10-vjeçar do të jemi vetëm duke folur për inteligjencën artificiale, apo jo? Besoj se ky do jetë rasti. Unë ju falenderoj shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ne, Endri Meksi, Maris Basha, faleminderit. Faleminderit juve. Kënaqësi.